Processin om rimmet av vårt av ett kandidat av ett kursdott och hyna parlament dott i ett injöjt med att zjedjeve të kaluara. Numërimi i këtyre votave do të bëhet nga partit politike e jo nga Komisioni Qendror Zgjedhor. Këtë e tha për Tribuna Channel zëdhënësi KQZ-s Valmir Eleze. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, përveç që këtu çështje shpjegohen në dorat copën e trajnimit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dërguar në këshillat e vendvotimit, do të dërgojë në ditën e zgjedhjeve një deklaratë e cila do të nënshkruhet nga gjithë anëtarët e këshillave të vendvotimit. Është një lloj përkujdesi, shtesë që të ketë një numërim sa më një numërim të saktë fletëvotimeve për subjektin politik, por edhe për kandidatët, në mënyrë që vullneti i qytetarëve të shkojë aty ku ata e kanë shprehur. Kurse kandidati për deputet nga koalicioni PDK, AAK, Nisma, Milaim Zeka deklaroi se ka mundësi të madhe për vjedhje të votave si nga partit politike, po ashtu edhe nga kandidatët për deputet. Në zgjedhje kanë menduar dy hajni të jashtëzakonshme. Hajnit mes partive politike, do me thonë listat mes vete, por hajnit më të mëdhoje kanë menduar brenda për brenda listave. Janë një pjesë e ish deputetëve të Parlamentit të Kosovës, të cilët janë të trajnum që 2-3 mandate vetëm me vjedh vota, dhe ata kanë shku në Parlament gjithmonë mbi bazën e vjedhjes të votave. Prandaj, ka më ndodhë një gjë e tillë. Edhe kandidatja tjetër nga koalicioni LDK, AKR, Albena Reshitaj nuk e përjashton një mundësi të tillë. Ajo për televizionin deklaroi se do të paraqesin çdo tentativë vjedhje si nga ana e partive tjera, por edhe ato brenda koalicionit me LDK-n dhe Alternativën. Duke e ditë nga përvojat e mëhershme, koalicioni LDK-AKR është i përkushtu maksimalisht në mbrojtjen e votës. Ne besojmë fuqimisht që do të mbrohet vota e këtij koalicioni dhe nuk do të lejojmë që të keqpërdoret vota jonë. Prandaj çdo keqpërdorim jemi të gatshëm ta publikojmë dhe ta bëjmë publik dhe ta ndëshkojmë. Rreth procesit të numërimit të votave të kandidatëve për deputet gjithmonë ka pasur ankesa e akuza për vjedhje të votave. Madje ka pasur kandidatë të tillë që janë larguar nga partitë politike pikërisht për këtë arsye.